Roja bregdetare greke ka shkaktuar vdekjen e 10 emigrantëve në Mesdhe gjatë një periudhe 3-vjeçare, thonë dëshmitarët, duke përfshirë 9 të cilët u hodhën qëllimisht në ujë. Të 9 janë në mesin e më shumë se 40 emigrantëve që dyshohet se kanë vdekur si pasojë dëbimit me forcë nga ujëra territoriale greke ose të nxjerra përsëri në det, pasi arritën në ishujt grek sipas një hulumtimi të rritit britanik BBC. Roja bregdetare greke i tha gazetarëve të BBC-s se i kundërshton me forcë të gjitha akuzat për veprimtari të paligjshme. Qeveria greke është akuzuar prej kohësh për kthime të detyruara, duke i shtyrë njerëzit drejt Turqisë, prej nga kanë kaluar, gjë që është e paligjshme sipas ligjit ndërkombëtar. Por kjo është hera e parë që BBC ka llogaritur numrin e incidenteve që pretendojnë se viktimat janë shkaktuar si rezultati veprimeve të rojes bregdetare greke. Verifikimi i llogarive të tilla është jashtëzakonisht i vështirë. Dëshmitarët shpesh duken ose janë shumë të frikësuar për të folur, por në 4 nga këto raste BBC ishte në gjendje të vërtetonte rrëfime duke folur me dëshmitar okular. Hulumtimi i BBC, i cili pritet të shfaqet në një dokumentar të ri të quajtur Dead Calm, Killing in the Mad, sugjeroi një model të qartë. Në 5 nga incidentet, emigrantët thanë se u hodhën direkt në det nga autoritetet greke. Në 4 prej këtyre rasteve ata shpjeguan se si kishin zbritur në ishët grek, por ishin ndjekur nga pas. Në disa incidentet të tjera, emigrantët thanë se ishin futur në gomone pa motor, të cilët më pas u shfryn ose dukej se ishin shpuar. Disa emigrant treguan për dhunën e ushtruar nga policia greke përpara se të përfundonin sërish në det.